Nxënësit e shkollës Petroni Luarasi janë solidarizuar me banorët e përmbytur në jug të vendit. Ata kanë dhuruar ndihmë në ushqime, veshje dhe libra për shkollën nëntëvjeçare Thomas Sema në fshatin Ferras të Levanit. Ndihmat u dorëzuan nga një përfaqësi prej 5 nxënësish, së bashku me mësuesit e tyre. Lind Xhet Madhi, presidenti i qeverisë së nxënësve, tregon bashkëpunimin e të gjithë shkollës për të kooperuar. Kjo ishte një iniciativë e qeverisë së nxënësve, duke u solidarizuar me problemin e përmbytjeve, fatkeqësi natyrore që ndodhi. Sigurisht ishin gatshëm gjithë nxënësit të cilin ndihmat e tyre. Falenderojmë jashtëmase vetë prindrit e nxënësve, të cilët në një kohë rekord të shkurtër arritën të sillin ndihmë. Ndihmat ishin në veshje, në fletore, në ushqime për nxënësit dhe libra për bibliotekën e shkollës. Drejtoria e shkollës Petronini Luarasi, Teuta Braçaj, u bëri thirrje të gjithë nxënësve që të jenë pjesë e nismave të tilla. Vërtet ishte shumë tragjike ngjarja që ndodhi këtu në zonën e Fierit. Le të shpresojmë shembull për gjithë shkollat e tjera. Drejtoria e shkollës Thomas Sema, Elvira Hema, tregon se në shkollën e saj tashmë nuk ka asnjë mjet për zhvillimin e orës mësimore, ndaj çdo ndihmë është e rëndësishme. Shumica e materialeve shkollore janë dëmtuar sepse shkolla është ka qenë e përmbytur 2-3 ditë, tani kemi filluar procesin mësimor rregullisht. Ka vështirësi dhe mangësi? Ka vështirësi sepse nxënësit disa janë të evakuuar nga zona, nuk janë të pranishëm këtu sepse materiali nuk kanë, libra, çantat. Në shkollën e fshatit Ferras më fjerë mësojnë 116 nxënës.